Секако дека политичка... Гидсеси се па сигурија политике по ндикон негативишт дhe шпресој се шум шпетот дhe ктеј калоет кјо ситуат për шкак се агентет економик ка невој për сигури дhe një ambient стабил оператив të пунës. Не në прил кеми дал me проекционин për рикје економике prej 4.1% për këtë вит. Таш më është e qarë se кjo nuk do të realizohet, gjithësisht do të jetë më e ullët. Momentalisht po bëjnë projekcionet dhe për një ose dia publikisht do të shprejmë pritjet e tona më të reja për rritje ekonomike gjatë këtij viti dhe gjatë vitit të ardhshëm.